Miqtë Top News, mirë dita, unë jam Gjoj Malësia dhe kjo është programi Breaking, do t'jemi edhe sot për rreth 3 orë live me zhvillimet më kryesore, do t'kalojmë fillimisht me pamje direkte nga parlamenti ku vjen diskutohet për buxhetin. Në turët besoj, apo jo, nuk merë një atë që ju kushton tre fishi. E qartë pyetja, zoti Shehi. Zonja kryetare, pyetja e qartë nuk duhet jetë për ju, po duhet jetë për ministrin. Dakor, është e qartë për të gjithë, besoj, po ju lutem vetëm pyetje se është sesioni pyetjeve, pa komente. Ja kam bërë këtë koment gjithëve. Pyetje po bëj. Po, pyetje. Keni pyetje tjetër? Po, kam pyetje tjetër. Absolutisht kam pyetje tjetër. Zoti ministër, ju kur shkoni në klinika private apo te mjeku, nuk e paguani TVSH-n për shërbimet shëndetësore. E paguani TVSH-n, zoti ministër, për koncesionet për PPP-t në shëndetësi, pavarësisht faktit që ligji nuk ju detyron ta paguani TVSH-n. Pse për veten tuaj nuk e paguani TVSH-n, kurse për kur vjen puna për të paguar PPP-t me buxhetin e shtetit, paguani TVSH-n? Faleminderit, zoti ministër. Zoti Malaj. Atëherë, për sa i përket pjesës së pyetjeve, pyetja e parë nuk ka lidhje fare me projekt buxhetin, në rastin konkret, kështu që është totalisht irrelevante. Çështja e dytë, për sa i përket ju lutem të përgjigjet ministri, ju lutem. Kashar është një segment i cili është me financim privat dhe nuk ka fare efekte në buxhetin e shtetit. Kështu që norma e interesit që ti referohesh është totalisht po përsëri irrelevante. Për sa i përket shëndetësisë dhe rimbursimit të ilaçeve në buxhetin e vitit 2025, kemi rritur vlerën e fondit të rimbursimit të ilaçeve nga 12 miliard lek në 12.6 miliard lek. Pra janë 600 milion lek më shumë për rimbursimin e ilaçeve. Faleminderit. Zoti Mano, pyetje ty lutem. Në kësha 2-3 pyetje të shkurtra për zotin minister. Pyetje parë ka të bëjë në lidhje me buxhetin e shtetit, çfarë është parashikuar në ky buxhet për sa i përket rritjes së fuqisë blerëse. E them këtë gjë sepse në të gjitha buxhetet paraardhëse ka pas një pretendim që rriten buxhetet dhe janë buxhetet më dha, por sot ne shohim që fuqia blerëse ka rënë dhe ne sot shohim që blem më pak se sa që blinim herët e buxhetet e kaluara. Pyetja e dytë ka të bëjë me bujqësinë. Dyoti ju kujtoj këtu se u thaj që do të investohet në bujqësi dhe përgjigjen e doja nga zoti ministër, jo thjesht me grafikët që ai mund të na tregojë, por doja të thoja që përderisa bujqësia rritet dhe investimet për bujqësinë rriten sipas jush, pyetja ime është shumë e thjeshtë. Pse në zonën time fermerët i presin pemët e tyre frutore, ndërkohë që kanë investuar miliona dhe miliona lek ndër vite për t'i mbjell ato fusha me pemë dhe sot i presin? Dhe në qoftë se doni dhe mëtej, pse dhe ata grumbulusit e mëdhenj, si pas të cilëve ju thoni që qoni parat tuaja apo qoni subvencionet tuaja, sot i kanë mbyllur frigoriferë dhe në masën 90% i kanë braktisur dhe këtë biznes? Pyetja e tretë që ka të bëjë në lidhje me këtë buxhetin, doja të pyesja se çfarë parashikon ky buxhet për infrastrukturën e Korçës, ndoshta kjo mund të ishte edhe për zonjën ministre më pas. Ka të bëjë në lidhje me rrugën Qukës Çapploç, përfundimisht parashikohet diçka në këtë buxhet që kjo rrugë të mbarojë këtë vit? Dhe a është menduar diçka nga buxheti juaj për investimet në rrugët që lidhin Çapploçën me Korçën apo qoftë Korçën me Kapshticën, apo qoftë edhe më tej daljen e fermerëve apo të prodhimeve bujqësore të Korçës në një rrugë që mund të ishte Korç-Vlor, pra për t'i çuar ato në drejtimin tjetër, sepse kostoja e nxjerrjes të prodhimeve të fermerëve sot të Korçës për të arritur në Bregdet apo në vendet në qytete tjera shumë e lartë? Ju lutem keni parasysh që këto pyetje janë për ministrin e financave. E kam, por un fola për buxhetin, është për zonja kryetare. Ju lutem përfundoni. Nuk do zgjatem. Për ministrin e financave. Në shërë parë që flas dhe mundet që të ketë pak tolerancë me idenë. Po. Një marrëdhënie me një marrëdhënie, po faleminderit. Një marrëdhënie reciproke
respekti. Pyetja e katërt po e bëj sepse nuk u mor përgjigje megjithëse u than shumë gjëra këtu për pensionet. Pyetja ime është shumë e thjeshtë, do doja vetëm një shifër, jo grafikun. Sa do të rriten pensionet në vitin 2025? Që ne të kemi mundësi të shkojmë t'u themi pensionistëve që kaq lek ju do të merrni më shumë. Dhe e fundit, çfarë parashikon buxheti për rritjen e rrogës së arsimtarëve në këtë vit? Pra, sa do të rritet thjesht me shifër rroga e arsimtarëve në këtë buxhet? Faleminderit. Ju lutem do përgjigjet për pyetjet e deputetit. Zoti Malaj, po. Faleminderit për pyetjet. Për sa i përket çështjes së fuqisë vlerëse, besoj se kjo është një çështje që është adresuar me kohë nga qeveria shqiptare, që me adresimin e rritjes së pagave në sektorin publik. Rritja e pagave në sektorin publik aktualisht është në masën 900 euro, që do të thotë dhe vetë sektori privat do duhet që të parafrojë rrogat me sektorin publik në mënyrë që të jetë konkurruz, dhe kjo rrjedhimisht do të sjellë dhe rritje të fuqisë vlerëse. Nga ana tjetër, siç deklaruam më parë, të ardhurat për frym janë trefishuar në raport me 10 vite më parë, që përkthehet gjithashtu në më shumë fuqi vlerëse. Për sa i përket çështjes së sektorit të bujqësisë, unë po e ripërsëris edhe një herë veten, pasi është e njëjta pyetje që shtrohet vazhdimisht nga të njëjtët deputet. Neve kemi një rritje të financimit të sektorit bujqësisë me rreth 9.9 miliard lek më shumë se sa para 10 vitesh. Kemi një rritje të skemës së rimbursimit ose kompensimit të fermerëve dhe subvencionimit të naftës me rreth 4.3 miliard lek, e cila në vitin 2027 do të shkojë në 5 miliard lek. Po investojmë rreth 1.9 miliard lek në infrastrukturën e ujitjes dhe kullimit, dhe kjo është adresuar dhe e përfshirë në buxhetin e vitit 2025. Sikundër kemi gjithashtu dhe mbështetje dhe në sektor të tjerë për sa i përket sektorit të bujqësisë ose në nën sektor të sektorit të bujqësisë. Dhe besoj që me këtë përgjigje merr përgjigje dhe pyetja juaj. Për sa i përket çështjes së investimeve infrastrukturore, unë mund ju bëj një listim të segmenteve që janë parashikuar në këtë buxhet. Në këtë buxhet, për sa i përket investimeve infrastrukturore, është parashikuar korridori 8 nga Elbasani në Lekaj, është parashikuar bypassi i Elbasanit si një nyje ndërlidhëse, është parashikuar rehabilitimi i rrugës dytësore Tiranë-Droq-Prepa, është parashikuar dhe korridori 8 për sa i përket segmentit Elbasan-Qafthan. Ka dhe segmente të tjera, por besoj më në detaj do t'ju përgjigjet Ministri Infrastrukturës dhe Energjisë. Faleminderit. Zoti Dule, keni fjalën? Pyetje. Faleminderit. Zoti Ministër, do të doja të dija nëse keni një vlerësim për kontributin e të ardhurave nga rritja e çmimeve në buxhetin e shtetit, sikurse edhe nëse keni një planifikim për alokimin e tyre. Faleminderit. Po, zoti ministër. Për të kuptuar dhe më drejt dhe njëherë pyetjen, zoti Dulaj, ju po pyesnit nëse rritja e të ardhurave, si afektohet rritja e të ardhurave në buxhetin e shtetit nga rritja e çmimeve? Në lidhje me këtë pyetje, unë mund ju them që rritja e të ardhurave është bazuar në vlerësimin që i kemi bërë rritjes ekonomike të vendit, dhe rritja ekonomike e vendit do të kontribojë në rritjen e të ardhurave me rreth 2.4% në total nga rritja e të ardhurave të planifikuara. Faleminderit. Dhe zonja Gjergji ka kërkuar fjalën për pyetje, dhe më pas zoti Peleshi dhe për procedurë. Dakor, zonja, zoti Peleshi për procedurë? Nëse është deputeti fundit që bën pyetje, fjala ime për procedurë s'ka shumë kuptim, se unë në fakt doja të sinja edhe një në vëmendjen e të gjithëve që kjo është seanca e tretë që na merr më shumë se 2 orë me një diskutim për procedurë dy seancat e para dhe ky i dyti diskutim për pyetje, e quaj diskutim, sepse si që shikojmë gjithë deputetët të opozitës, e shfrytëzojnë këtë minutash
për pyetje, në fakt për të bërë gjysmë diskutime politike. Kjo gjë nuk është as serioze në vlerësimin tim, në raport me Ministrin e Financave, sepse Ministri i Financave nuk është e thënë që të di gjithçka përmendesh dhe të përgjigjet zjarr për zjarr. As të gjithë sektorët dhe të gjithë detajet, gjithë shpenzimet e sektorëve nuk është e thënë që ti di dhe të përgjigjet më njëherë. Ndaj dhe në të kaluarën janë mbledhur nga Ministri i Financave dhe në një moment caktuar gjatë ditës të diskutimit të buxhetit, pasi ka mbledhur gjithë informacionin, është përgjigjur. Do t'ju lutesha që ta kemi parasysh këtë për të gjithë deputetët e opozitës, sepse nuk ka kuptim. Ne po presim me durim të fillojmë diskutimin e buxhetit, kanë kaluar 3 orë. Pyetjet për prezantimin e relacioneve bëhen me shkrim, sa i takon projekt ligjeve, kjo është seanca e pyetjeve për projekt ligjin dhe janë të hapura, por i bashkohem asaj që u thatë që pyetjet duhet jenë koncize në parim vetëm për buxhetin. Zonja Gjergji, jeni e fundit. Zoti Sheaj, keni kërkuar fjallën për procedurë. Ju lutem përmbajuni procedurës. Tani, në fakt, është totalisht e pa kuptim të bëjmë pyetje dhe mos të parim asnjë përgjigje. Unë bëra 4 pyetje në fakt, dhe asë nuk u përgjigj fare, nuk mori asë mundimin të përgjigjej. Praktikisht ta asgjë. Tani, kuptohet që është e drejtë e ti. Kjo nuk është për procedurë, është për procedurë, se për të po flasim. Ju nuk mund të impononi ministrit si përgjigje. Zonja kryetare, është për procedurë. Gjykon publiku, është për procedurë. Ju i bëhë pyetje tuaja. është për procedurë. Tani, për procedurë, për që po flasim. Dilnit e procedurë. Po, të procedurë do dalë. Tani, kuptohet që është e qartë që ministri nuk e detyrojmë do të flasë. Nëse s'do të flasë, nuk do të flasë. Sepse, me sa duket, ministri konsideron parat e veta. Nuk do t'japi përgjigje të thotë, pse paguhet TVSH-ja për PPP-t në shëndetësi, zoti ministër? Pra një pyetje shumë të thjeshtë. Është alokim fondesh ky apo jo? Pse nuk jepni përgjigje, zoti ministër? Pse paguani TVSH-n për PPP-t kur ligji nuk e parashikon? Me paratë që përdorni për TVSH-n. Edhe një, ju lutem, kjo nuk është për procedurë. Nuk është alokim fondesh? E thatë, ju pyetjet tuaja e bëhet, ministri u përgjigj, kjo s'është për procedurë. Vijojmë, ju lutem, zonja Gjergji. E fundit. Faleminderit zonja kryetare, në fakt është e drejta jonë për pyetje zonja kryetare, ne kemi qenë të përjashtuar për një kohë shumë gjatë dhe nuk kemi pas mundësi ta ndjekim prezantimin në parim të buxhetit në komisionet tona. Asa drejtojmë atë. Kështu që është koha jonë dhe ne duhet ta marrim zoti Peleshi për të marrë informacionet e duhura. Zoti ministër, sa është planifikuar buxheti i Spitalit Onkologjik në 2025-ën? Sa është planifikuar këtë vit buxheti për zërin Varna, materiali mjekësor, pajisje për trajtim të sëmundjeve tumorale? Në mungesë të dhënave, mjafton të krahasojmë vitet 2020-2022, ku ka 42 milion lek më pak në vitin 2022. Pyetja tjetër është, a do të ketë financime për rikonstruksionin e godinës së onkologjikut, pasi referuar gjetjeve të kontrollit të lartë të shtetit, kati i tretë ka shumë dhoma që nuk plotësojnë kushtet higjienike, po ashtu edhe bodrumi i spitalit onkologjik. Pyetja tjetër është, ju deklaruat pak më parë se keni rritur fondin e barnave të rimbursueshme, nga 12 milion në 12.6 milion lek. Në fakt, kur numri i vizitave që keni planifikuar ju, rritet në 6.81 milion vizita nga 6.7. Nërkohë që përfitusit mbetën po 400.000, cile ka qenë kriteret që keni vendosur të mbetet kjo shumë, faleminderit. Zoti Male? Besoj që të gjitha pyetjet, pyetja 1, 2 dhe 3 janë pyetje që duhet i adresoni Ministres së Shëndetësisë, vetëm thjesht një korrektim, vlera për rimbursimin e ilaçeve nuk është 12.6 milion lek, por është 12.6 miliard lek, pra 126 milion euro në total. Faleminderit. Dakord, faleminderit deputetëve për pyetjet, faleminderit ministrit për përgjigjet. Vijojmë me diskutimet sipas listës së regjistruar të diskutantëve. Fjalën e ka ministri Malaj, përgatitet zonja Tabaku.
Të nderuar kryetare e kuvendit, të nderuar deputet, të dashur qytetar shqiptar. Sot është një ditë e rëndësishme për qeverinë Rama, një ditë e rëndësishme për kuvendin dhe deputetët, dhe për mua është përgjegjësi e madhe t'ju përcjell dokumentin më të rëndësishëm të financave shqiptare për të diskutuar dhe miratuar në parim projekt buxhetin për vitin 2025. Me shumë modesti dhe mirëkuptim, dëshiroj që përmes fjalës time t'ju drejtohem më së shumti qytetarëve shqiptar. Bashkë të nderuar deputet, por dhe kolegë të mi ministra, apo dhe drejtues institucioneve të pavarura, gjatë këtyre ditëve kemi zhvilluar diskutime të gjata në komisionet parlamentare. Kemi marrë me 10 pyetje, qofshin këto me dëshirën për t'u informuar më në detaj, por hera herës me vrullim për të linçuar apo për të lëshuar akuza baltosje, që shpesh shkojnë përtej shifrave të shkruara e zeza në të bardhë. Ndaj sot do të doja t'ju drejtohesha të gjithë qytetarëve shqiptar për t'ju shpjeguar se si konkluduam ne te ky buxhet, çfarë përmban ai dhe se si do të shpenzohet çdo lek i këtij projekt buxheti. Ne kemi këtu sot për të mbështetur çdo shqiptar me një projekt buxhet shumë më të lartë se ai i vitit 2013, pra me një total prej rreth 8.2 miliard eurosh ose e thënë ndryshe, një buxhet 2 herë më i madh se sa para 10 vitesh. Të dashur qytetar, ne hartuam këtë projekt buxhet mbi analizën dhe vlerësimin se ekonomia shqiptare sot është më e fortë se më parë, pavarësisht të gjitha turbulencave me të cilat jemi hasur, pavarësisht të gjitha sprovave. Prodhimi i brendshëm bruto u përshpejtua në 3.9%, ndërsa presim që kjo tendencë të vijojë dhe më tej, pothuajse në të gjithë sektorët. Kemi performuar pozitivisht, duke konfirmuar me rritje në një bazë të gjerë. E kam fjalën këtu për shërbimet, ndërtimin, por edhe një rritje të fortë të sektorit të turizmit dhe shërbimeve të tjera të lidhura me të, fal një interesi të shtuar për Shqipërinë, tashmë jo një qoshk e izoluar, por një destinacion i konfirmuar nga të gjitha tregjet e huaja. Sot besimi i konsumatorëve dhe i biznesit është rritur. Ndjesia ekonomike është qartazi mbi mesataren historike. Të gjitha këto zhvillime na bëjmë që ne të besojmë një skenari optimist, duke rishikuar me rritje projeksionet tona për rritjen ekonomike të këtij viti në 3.9% nga 3.7% që parashikonim në vjeshtën e vitit kaluar. Ekonomia shqiptare po prodhon, po krijon më shumë vende pune të reja. Në fund të vitit 2024 pritet që papunësia të shkojë në nivelin 10.2% dhe për vitin 2025 parashikimet janë që norma e papunësisë të zbres në nivelin 9.8% të forcës aktive të punës, duke shënuar për herë të parë në këto 3 dekada një normë papunësie një shifrore. Pagat në sektorin publik janë rritur ndjeshëm dhe ne treguam se dim të bëjmë realitet çfarë themi. Duke çuar pagën mesatare në sektorin publik në 900 euro. Edhe sektori privat ka të gjitha hapësirat për të ndjekur një vizion të tillë, pasi ekonomia jonë do të duhet të bëhet gjithnjë e më të rejse, dinamikat e zhvillimit janë të vrullshme dhe në këtë mënyrë do të mund të adresonim edhe më lehtë një nga sfidat me të cilat po përballemi, ajo demografisë. Inflacioni, pavarësisht luhatjeve të diktuara nga faktorët e jashtëm, është rikthyer brenda intervalit të përcaktuar nga Banka e Shqipërisë, midis nivelit 2 dhe 4%. Investimet e huaja direkte gjithashtu u rritën. Trendi pozitiv vazhdoi edhe përgjatë gjysmës së parë të vitit 2024 me një rritje prej 8.1%. Flukset valutore hyrëse në formën e investimeve të huaja direkte ishin të përqendruara kryesisht në pasuri të palueshme, sektorin e ndërmjetësimit financiar, atë të hidrokarbureve, energjetikës si dhe komunikacionit. Stoku i rezervës valutore nga ana tjetër në fund të muaj qeshor 2024 arriti në vlerën 5.5 miliard euro, ose ekuivalenti me rreth 6.4 muaj importe mesatare vjetore në mallra dhe shërbime, pra një nivel më se adekuat për të amortizuar impaktet negative në rast të ndonjë goditje të paparashikueshme makroekonomike. Një tjetër aspekt që dua të nënvizoj është përmirësimi i qëndrueshmërisë afatgjatë të financave publike. Gjendja dhe qëndrueshmëria e financave publike ka qenë gjithnjë nën kontroll të plotë dhe padyshim ky proces vijon të jetë i bazuar në një monitorim të vazhdueshëm
dhe një menaxhim të kujdesshëm makrofiskal duke adresuar me efikasitet çdo problematik potenciale. Është arritur një progres mjaft i qëndrueshëm në konsolidimin fiskal. Në vitin 2023 regjistruam një balanc primare pozitive prej 0.7%, ndërsa raporti i borxhit publik ndaj prodhimit të brendshëm bruto sërish të ul ndjeshëm me 6.6% krahasuar me vitin 2022, duke arritur në nivelin 57.5%, niveli më i ulët që nga viti 2008. Institucionet ndërkombëtare konfirmuan gjithashtu besimin te ekonomia shqiptare. Agjensitë prestigjioze të rankimit Standard & Poor's dhe Moody's ndryshuan për lart vlerësimet për ekonominë shqiptare. Të dashur qytetar, projekt buxheti i vitit 2025 është një dokument që është hartuar nga një skuadër që për vite me radhë punon me përkushtim duke parë me kujdes të gjithë parametrat për të mos prishur ekuilibrat, për të ruajtur balancat dhe për të mos rënë pre e kurthit të populizmave. Por ky nuk është buxheti i Ministrisë së Financave. Ky është buxheti i të gjithë ne. Ky është buxheti i një socialisti që jeton në mes të Tiranës, e ky është buxheti i një demokrati që jeton në një fqinjësi të mirë me të. Ky është buxheti i një shqiptari që jeton në veri apo në jug, në lindje apo perëndim. Ky është buxheti i 2.4 milion shqiptarëve të cilët jetojnë brenda kufive të saj. Ky është buxheti që mbështet fermerët. Ky është buxheti që mbështet ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Ky është buxheti që mbështet produktet made in Albania. Ky është buxheti që mbështet të rinjt, që idetë e tyre duan t'i kthejnë në biznese të rëndësishme nëpërmjet fondeve startup. Ky është buxheti që financon me prioritet rrugët që tashmë nuk janë vetëm kombëtare, por janë pjesë e korridoreve europiane duke mundësuar një ndërlidhje më të shpejtë me shtetet fqinje e si rrjedhoi me të gjithë bashkimin evropian. Ky është buxheti që do të përmirësoj aksesin e shërbimeve më të nevojshme në jetën tonë të përditshme. Ky është buxheti që përmes përmirësimit të planifikimit urban do të synoj qarkullimin të shtuar dhe një infrastrukturë më të sigurt. Ky është buxheti i politikave më të mira arsimore, punësimit dhe aftësimit profesional. Ky është buxheti që garanton më së shumti siguri dhe rend. Ky është buxheti që i garanton mbrojtjes standardet më të larta si vend antar i NATO-s. Ky është buxheti që garanton më shumë mbështetje për ruajtjen e kulturës, traditës dhe zhvillimit të artit. Ky është buxheti i infrastrukturës dhe logjistikës që garanton një turizëm më të qëndrueshëm dhe të prezantueshëm më denjësisht në arenën ndërkombëtare. Ky është buxheti që synon të garantojë më shumë strehim social familjeve të reja apo dhe atyre me më pak mundësi. Të dashur qytetar, projekt buxheti i vitit 2025 materializon plotësisht objektivat kryesore të politikës fiskale përmes një balance primare pozitive, përmes reduktimit të borxhit publik, duke targetuar për vitin 2025 një nivel borxhi prej 55.8% nga 56.3% që pritet në fund të vitit 2024. Ky projekt buxhet gjithashtu materializon një raport produktiv midis huamarrjes totale neto të buxhetit dhe shpenzimeve kapitale të qeverisë qendrore, duke realizuar kështu një balanc korrente pozitive prej 3.6% të prodhimit të brendshëm bruto. Për sa i përket perspektivës ekonomike, në skenarin tonë bazë të programit makrofiskal për vitin 2025, parashikojmë një rritje ekonomike prej 3.9%. Kjo rritje do të gjenerohet kryesisht nga kërkesa e brendshme, si nga konsumi privat, ashtu dhe nga investimet totale në ekonomi. Në të njëjtën kohë, presim që edhe kërkesa e huaj neto të kontribuojë pozitivisht, veçanërisht për shkak të rritjes së eksporteve, përfshirë dhe eksportin e mallrave, por sërish me një rol të veçantë të eksporteve të shërbimit, të lidhura kryesisht me sektorin e turizmit. Lidhur me rrisjet, për periudhën afatmesme, vlerësojmë se ato mbeten përgjithsisht të balancuara dhe të menaxhueshme. Në tërsi, vlerësojmë se perspektiva afatmesme e ekonomisë, sipas skenarit ton bazë, mbetet inkurajuese dhe se ka një probabilitet të lartë për t'u materializuar. Ndaj në vijim, më lejoni të paraqes parashikimet e të ardhurave dhe shpenzimeve të projekt buxhetit për vitin 2025. Të ardhurat buxhetore për vitin 2025 parashikohen në masën 754.7
1.6 miliard lek ose 28.8% e prodhimit të brendshëm bruto. Krahasuar me planin e rishikuar për vitin 2024, të ardhurat buxhetore për vitin 2025 parashikohen me rreth 40.6 miliard lek më shumë. Të ardhurat tatimore parashikohen të arrijnë në masën 709.8 miliard lek. Brenda zërit të ardhurave tatimore përfshihen të ardhurat që mblidhen nga tatimet dhe doganat, të cilat planifikohen në masën 449 miliard lek, si dhe të ardhurat nga kontributet për sigurimet shoqërore dhe shëndetësore, të cilat planifikohen në masën 168.9 miliard lek. Krahasuar me vitin 2024, të ardhurat tatimore rriten me rreth 54 miliard lek. Të ardhurat nga tatimet dhe doganat dhe të ardhurat nga kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore janë projektuar bazuar në analizën e trendit historik shumë vjeçar të tyre, realizimit të pritshëm në vitin 2024 dhe faktorizimit të të gjithë elementëve që do të ndikojnë në të ardhurat e vitit 2025, përfshirë dhe efektet nga rritja ekonomike, indeksi i çmimeve, politika Mirë, vjen diskutimet në parlament dhe do shkojmë në publicitet, kthehemi vetëm pas pak.